Një dit pasi u ekstradua nga Gjermania, Hekuran Marku i shgërdisi pjesë e grupit të shëqërimit të ishminisit të brendë shëmësaj Mirtahiri, dori para gjukatës së posaqme për masë sigurie. Gjushtari e Rion Qela i komunikoj masën arrestit me burg që ishte marë në munges për i shgërdistin, në ndushimet se është pjesë e një grupi kriminal që trafikon të ashash nga Shqipëria drejt Italis. Avokatit tonin prendi tha se imbrojturur prej ti kundështon akuzat e prokuroris dhe se nuk as një lidhje me trafikun e drogës. A i se Elton Bregasi i një ursi pingjo është i vetëmi nga të panderit me të cilin Marku ka njohje, për derisa është takuar me të ku shqoqëron të Semir Tahirin të kësa shvillon të fushatan elektorale në 2015 në, në zonën e kombinatit. Me Eltyon Bregasin është njohur në vitin 2015 në fushatan elektorale. Njohja ti përfëndon vetëm në atë vit pra gjatë të fushatës elektorale dhe asë gjatë tjetër. Nuk po them që është marrë me fushatë elektorale hekuran Marku, në kuadrë të asaj fushate që është borë për subjektin një elektoral, partia socialiste është një orë me, me Elton Bregasin dhe ka rezultu që në akte që është Elton Bregasin si pas akteve që pas ka referu të kë bashkëmëtër të dëritsis informacioj që implikojnë e Kuran Marku. Ishtë gardisi e Kuran Marku dhe kolegu i ti, Agustin Deda, edhe kjoj fundit pjesë e grupit të shëqërimi të ishë Ministrit të brendshëm në 2015-ën, janë marë të pandehur për akuzën e trafiku të drogës, kryer në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal. Etimet për grupin kriminal të drejtuar nga Ilirian Ducellari janë zhvilluar paralelisht nga autoritetet italiane dhe e prokuroria shqiptare në kuadrë të skuadrave të përbashkta. Dëshmit e katër të penduarve të drejtësis janë prova më efort e forte spak kundër të pandehurve, në mesin e cilve është ishë prokurori Vlorës Maksim Sota, si dhe ishë zyrtar të policis në fjere Vlorë.